Mirë mbrëma, profesor, keni qenë Vlora apo gjithë ditën sot dhe trafiki i madh ditë shi e kuptoj shumë mirë. Të të bëj një pyetje që të kalojmë direkt në temë në raport, ju keni shkruar dhe libër për kufit detar, e di që keni luftuar me mënyrën tuaj patjetër, por doja të t'ju pyesja si e shikoni ju këtë marrëveshje që Greqia me Shqipërinë janë drejtuar Hagës tani dhe me sa duket nuk janë drejtuar Hagës akoma, sepse Hagën e vendos presidenti. Jo. Ma ato dakordësitë e tyre, ne kemi parasysh kryeministrat, pra, kryeministrat kanë rënë dakord. Jo, ma le ta them mund ta abstragoj që kemi një president që është i krahasueshëm inteligjencën artificiale, sipas meje, dhe ka kaluar çdo gjë të Ramës, dhe në këtë vazhd besoj që mund ta kalojë edhe këtë. Mendimi im, po spekuloj për këtë, po koha do të tregoj. Duhet shkonim në Hagë me Greqinë apo duhet ulnim në Tryezë dhe të zgjidhnim aty me kompasa me vizore, siç i nxorën ata atëherë? Kjo është një marrëveshje personale, individuale, kryeministrit të Shqipërisë, e pa konsultuar as me pjesën akademike, sikur nuk ka bërë pala greke, as me pjesën e besimeve fetare të ANIKA, ne kemi 4 dhe as jam pyetur, as me pjesën parlamentare, as me institucionin presidencial, as me ekspertët e duhur, pra është tipikisht marrëveshje individuale për një qok që kryeministri i Shqipërisë i bën palësa për shtetit Hinj, jugor tonit. Çfarë qokë me tokën e Shqipërisë, bëj qok, ai mund bëj top qok me një gjë, me një koncesion. Fakti që nuk jam pyetur asnjë nga ekspertët e fushës, sepse në 2008 edhe pati pjesëmarrje dhe debate televizive. Ke parë një debati për të kur. Ke dëgjuar ti që parlamenti mori një mendim për të nisën apo për të betisje, sepse nuk është më nisje, por betisje tani. Pavarësisht me vërtet zoti i nderuari Goxha thotë që akoma s'ka vajtur ke presidenti. Po ne e dim që presidenti nuk bëva nuk do që të kthehej, edhe nëse kthen do jetë 2 javë pritje, petull dhe përsëri do bëhet ajo që do kryeministri. Pra, shkuarja në Hagë ka një shprehje që ne kemi bërë konferenca, ju jeni pjesëmarrës në atë konferencë, edhe zoti Goxha po ashtu, se ju keni qenë çështje tjetër, keni çështje që zoti na ruajt për ato që ju ka ndodhur dhe edhe që ne kemi kontribuar ai sa për të drejtën tuaj, jo për ju personalisht, por për drejtën tuaj. Dhe ju marrni mend zoti Kalaja që janë bërë rreth 20, unë kam sjell me email sepse me nxitimin sipër, gjitha protestat që ne kemi bërë në 20 rrethe, por nuk është çështje proteste vetëm. Jo, është vetë proteste, se kemi protestuar dhe kur erdhi Kocia Sinkor që rrethum hotelin atëherë. Kemi bërë 20 protesta në 20 qytete të ndryshme. Pra, ne kemi thënë në konferencat me ekspertët e fushës, kemi thënë që Haga noterizim i humbjes. Ka qenë titull konferencë. Noterizimi i humbjes. Sepse shteti grek është shtet arkipelag, me ministri deti, me generala deti, admirale që duhet ti. Shteti jonë nuk ka një kabinet, një departament, një skuadrë, një që të merret me detin. Dhe Haga është e fundit që duhet shkonde, ndërkohë që ishte Hamburgu që mund edhe ta ankimojë. Në kohë Haga është që ka diu, kur ashtu ka diu pra, s'ke ku vetëm, s'ke ku qash më. Por duke ditur që është shtet detar, me 14.000 ishu që ka Greqia, duke ditur që ne kemi eksperienca të gjitha negative në marrëdhënien ndërkombëtare, të gjitha humbe, që nga Korfuzi edhe këtej ne kemi humbje në marrëdhënien ndërkombëtare, nuk kemi asnjë, po se vetëm kaq që s'kemi miqë ose jemi shtet i vogël, le të lëm këto, po jemi ke drejta që pa u thar boja kur tha Tsipras që ne do ta kthejmë nga 6 milionë në 12 milionë, që është një drejt që e merr OKB-ja, e marrin shtetet pjesëmarrëse si Amerika, janë shtete të tjera fuqishme që e aprovojnë dhe kjo kërkon kohë. Që nga 6-12 milionë. Në 10 minuta e tha zoti Kocia, kryeministri i atërshëm në parlamentin grek, në 10 minuta, sipas Kocias, në 10 minuta e tha kryeministri jon. Pra ç'është kjo harmoni që quajnë ta, ç'është kjo simfoni pra që quhet juaj simfoni. Kjo sapo thuhet diçka andej, këtu bëhet dakordësia. Pra, kjo 6 milionë është gabimi tjetër më i madh që ne kemi trajtuar në librat tanë. Kështu që bëjmë një shkollë juridike dhe të paktën nuk është se jemi në nivelin e ekspertëve konkret, por jemi në atë nivel që kuptojmë ç'a bëhet. Të atile komi dhe kuptojmë dhe e masim dhe e dim shumë mirë dhe juve, zoti Goxha tha 20 km/h ka thënë gruajt e ndoqja në duke bërë gati për të hyrë, janë 300 sipas 2-3 ekspertëve.
që nga admiral që kemi ne, Sportza e Emrangoj, janë 324 km2 të humbur, ndërkohë që në kohën e pa dashur të them çfarë bëri Berisha, 15 km2 diskutohesh ai guri Barletës, ai guri Bardh, hynde Batica, dele Batica midis Korfuzit dhe Sarandës 15 km2. Ndërsa sot edhe një tjetër, edhe 20 km2 quhet, po edhe një po. E gabuam edhe në atë kohë, e gabuam edhe tani, se ne jemi kundër në parim, ne nuk kemi sa centimetra do na ikin, se ky është pak më i keq se ai. Jo, pra, absolutisht. Se jo, më vjen ndërmend ajo shpreha e Ismail Qemalit që ka thënë që ne nuk pranojmë asnjë të keqe për vendin tonë, as të madhe as të vogël. Kështu që te kjo pikë jemi tani. Nuk bëjmë tani. Jo, e fundit, se duhet ja marr profesorit se e di që ka informacion. Ekipi grek, me çfarë përfaqësohet? Ekipi grek përfaqësohet me gjithmonë me 30-40 veta, me harta, sigurisht harta në gjuhën greke, në gjuhën angleze, asnjëherë harta tona shqip. Është shumë e rëndë, shumë edhe imshme ti kjo gjë. Tjetër, ekipi grek ose pala greke ose shteti grek kërkon që pika tikse mos jetë Korfuzi që krahasohet pikë të ndryshme. Shumë bukur. Po tjetër, do jetë një ish pa që është vetë ishte shqiptar o thonoj ishte i far që deri para 2 vjetësh ka qenë me 200 piluriot vëlle çoban, si bie çoban, që banon nga piluri që banonin dhe tani është duke bërë 7 kaça, duke qenë oficera 7 nat mallmira. Jo, është ishull i banushëm. E kanë bërë të banushëm. Po bëjnë banushëm që të matët pra. Edhe një herë, ishull me 200 në kuptimin e mirë fjalës çoban, ose që zuri kufirin në kanë çuka stile domethënë. Tani çuka stile do të bëj 7 kaça. Po ma thuaj edhe një herë, pra kemi gjuhëtar të ekipi i grekëve? Po gjitha janë të gjithë, po kemi naftar, ç'a kemi pra, po ma shpjego se do me ditë publiku, po ma shpjego. Kur kemi bërë, them diçka para kësaj, kur kemi bërë marrëveshje grupi jonë me grupin e Italisë, rreshti i parë ishte me admiralët. Rreshti i dytë ishte nafta. Naftëtara, pra Eni, Agjipi, e njëjta gjë këtu. Sepse në librin tim, kur unë e nisë të 2 librat, është një dysh, unë e nisë me efektin historik që 10.000 vjet, ky det, ky Korfuz, i ka përkitur këtij vendi, jemi ne, bitë, jo në kuptimin patriotik, bitë shqiptar, i ka përkitur, pastaj vjen kërkimet për naftë. Shanci im që kam qenë në Hamilton Brothers, 4-5 vjet në institut në atë kohë që punuam me tuajt e tjerë, dhe është vendi që ne e kemi si të thuar veçuar që unë ose ne gjeologë është punë e përgjithshme e quajmë patkoji i Korfuzit, që s'ka asnjë dallim nga ajo që është Patos Marinza, Visoka që janë në bajtë. Ka naftë pra. Po pra shumë mirë. Edhe pikërisht kur u zbuluar nafta në mendimin e tyre, atëherë u lindën këto gjëra. Okej, Goxha, me Patos Marinza në lidhje.